Fotograf të shumë të shqiptarë dhe ndërkombëtarë do të jenë pjesë e festivalit Focus Award, festival ky që këtë vit vjen më i zgjeruar. Bëhet fjalë për 4 ekspozita të cilat do të jenë të përfshira në këtë festival e që një herë do të kemi edhe fotograf të famshëm, aq më tepër do të jetë edhe një fotograf i famshëm italian e të cilin do të na zbuloj Burim Myftiu, një herë edhe kurator i këtij festivali dhe ekspozitave në fakt. Burim, më së pari përshëndetje dhe po e fillojmë këtë bisedë me Focus Award, një festival ky që tashmë ka arritur fizionomin, le të themi, dhe këtë vit është zgjeruar në 4 ekspozita. Po, Focus Award, festivali ndërkombëtar i fotografisë, këtë vit është rritur shumë, do të thotë prej një ekspozita apo dy ekspozita para viteve të kaluara, tani këtë vit kemi 4 ekspozita në kuadrë të festivalit dhe kemi mjaft emra të njohur në sferën e fotografisë që do vinë dhe do të jenë pjesë e festivalit, mbajnë ligjërata dhe do të ekspozojnë punimet e tyre edhe kështu me radhë. Përveç kësaj, tani festivali nuk është i vendosur vetëm në Fier, por do jetë një pjesë e festivalit edhe në Tiranë. Një nga fotoreporterët më të famshëm italian, Francesco Cito, i cili ka fituar 2 çmime World Press Photo e që është çmimi më i rëndësishëm ndërkombëtar për fotografi, vjen përmes veprave të tij në Shqipëri. Është festivali i fotografisë Focus Award që këtë vit organizon 4 ekspozita dhe njëra nga ato i përket fotografit italian Francesco Cito. Mysafiri i këtij edicioni të Focus Award, edicionit 13, është fotografi mirënjohur italian Francesco Cito, i cili ka është shpërblyer 2 herë nga World Press Photo dhe që fotografitë e tij janë publikuar gatisë në të gjitha revistat botërore, ka përcjell shumë luftra dhe ngjarje në region dhe në përbot. Është edhe një prej fotografëve të rrallë që gjatë okupimit sovjetik të Afganistanit në mënyrë ilegale ka qëndruar në Afganistan dhe ka fotografuar luftën. Ai do jetë me ekspozitën e tij me 25 punime të printuara në letër bariton të ekspozuara në Tiranë në Galeria Kalo dhe do të mbajë një ligjërat në Tiranë në qendrën ABA në lidhje me punën e tij dhe me fotografinë në përgjithësi. Ferdinando Schiana ka përshkruar veprimtarinë e Francesco Cito si fotoreporteri më i mirë italian i kësaj kohe. Ai ka instinktin për faktet, pasionin për rrëfimin, aftësinë për të bërë esencialitetin të kalojë përmes imazheve me fuqinë e sintezës dhe saktësinë vizuale. Francesco njihet si një nga fotoreporterët të zonave të luftës dhe konfliktit, në disa raste si korrespondent për shumë gazeta dhe revista ndërkombëtare, si Sette Corriere della Sera, revista Die Zeit, revista Sunday Times, The Observer, revista Independent, revista Figaro dhe shumë të tjera. Kjo ekspozit e Francesco Citos do jetë në Tiranë, do të hapet me data 23 shtator. Mirë po, ekspozitat kryesore të festivalit Focus Award, ato tradicionale do të mbahen në Fier. Tani, në Fier do mbahen 2 ekspozita. Një është ekspozit me tematik kryesore që quhet Tjetri, kuratore së cilës është ekskluzive është Vlora Demiri, historiane e artit, e cila me këtë temë ka bërë përmbledhjen e, do më thanë, përzgjedhjen e dhe atë të gjithë atyre që kanë konkuruar me qindra fotograf në një ekspozit prej 26 fotografisht të përzgjedhura që do të ekspozohen në galerin Wilson Kilica në Fier, që është një galeri e mrekullueshme, një fabrikë e miellit që ka qenë në qendër të Fierit, është shëndruar në një galeri të mrekullueshme me dizajn të ndërtimit italian, do thotë
qimento, beton dhe hekur, dhe është bërë një prej galerive më të bukura në Shqipëri. Tani, në këtë galeri do të ekspozohen edhe do të bëhet edhe hapja e një ekspozite tjetër që viteve të kaluara nuk e kemi patur. Është fjala për ekspozitën në kuadër të 6 kategorive të ndryshme ku kanë marrë pjesë fotografët nga e gjithë bota, të them. Mirë po do të ekspozohen vetëm 23 shtete që janë përzgjedhur nga një juri ndërkombëtare. E përbërë prej fotografe italian, grek, angles, është në juri është edhe fotografi ynë mirënjohur i modës Arton Humolli dhe do të jetë do thotë një prej edicioneve më të pasura të Focus Award. Përveç këtyre në teatrin Bylis në Fier do të ekspozohen edhe 29 fotografi të autorëve më të njohur italian, të cilët edhe do jenë prezent shumica prej tyre në Shqipëri si mysafir të festivalit, pra ata janë ambasador të fotografisë italiane që do jenë prezent mysafir me punimet e tyre në ekspozitën në Fier më data 24. Qëllimi i festivalit është që të promovohet arti i fotografisë dhe këtë vit shënohet rekord nga të gjitha edicionet e Focus Awards sa i përket pjesëmarrësve, ku nga qindra aplikues janë përzgjedhur 181 fotografi që do të ekspozohen në kuadër të 4 ekspozitave të festivalit të fotografisë. Qëllimi i Focus Awards është jo vetëm të ekspozohen fotografët dhe fotografi imazhi si një vepër arti, mirë po është edhe të ndërtohen urë kulturore me vende tjera, që është merit e madhe e drejtorit artistik të këtij festivali, fotografit të mirë njohur Arben Aliaj. Tani, përpara, do të them Focus Award ishte filloi në Fier, u lind në Fier si ide e Benit, i cili deshi ta bëj një festival të fotografisë, filloi me një ekspozitë të fotografisë dhe pastaj ajo u zgjerua. Tani në Focus Award është një ekip kuratorial i përbër prej Osman Demirit nga Macedonia, Elton Koritari është kurator nga Tirana dhe jam unë nga Prishtina. I kemi bashkuar forcat tona që të bëjmë një manifestim kulturor, një event fotografik që do të përfshijë gjitha trojet tona shqiptare, mirë po në të njëjtën kohë do jetë edhe një manifestim ndërkombëtar me pjesëmarrës nga mbar bota. Në përmbyllje të festivalit do të bëhet edhe ndarja e çmimeve dhe Focus Award përveç në Tiranë dhe Fier do të prezantohet edhe në Prishtinë dhe në Shkup.